Ministri Brendshëm hodhi poshtë këtë të hënë pretendime të opozitës se në policinë e shtetit ka një pajisje përgjimi. Këtë deklaratë Tahiri e dha gjatë një inspektimi mbi përgatitjen e oficerëve në Akademinë e Sigurisë. Policia e shtetit nuk disponon, as ka disponuar dhe as i lejohet disponoj në të ardhmen një pajisje përgjimi. Në policinë e shtetit nuk ka asnjë pajisje përgjimi dhe policia e shtetit bashkë me partnerët nuk ka punuar kurrë dhe as nuk do punojë, të paktën sa jam unë detyrë, me një pajisje përgjimi. Motej gjithashtu Tahiri shtoi se ka një proces trajnimi me vendet partnere dhe Italinë pas një marrëveshje të qeverisë kaluar që në vitin 2007 dhe në këtë kuadër ka një pajisje trajnuese. Policia e shtetit ka zhvilluar dhe sot që flasim zhvillon dhe do të vazhdojë të zhvillojë në të ardhmen trajnime me policitë partnere, siç ka bërë policia e shtetit me po të njëjtën pajisje edhe në të kaluarën. Po ashtu, a i tha se Ministria e Brendshme ishte e hapur për çdo kënd që kërkonte të verifikonte mbi këtë rast. Në fund Tahiri shtoi se veprimet të tilla bëheshin për të intimiduar policinë e shtetit në punën e saj. Jam shumë i bindur që sot policia e shtetit është në linjën e parë të luftës kundër palishmërisë, kriminalitetit dhe mbi gjitha të pandëshkueshmëve. Dhe pse policia e shtetit është në linjën e parë, sot është edhe në linjën e parë të akuzave. Këta duan të intimidojnë policinë e shtetit dhe nuk do e arrijnë.